Ç'kemi shqipe, për mos humbur asnjë postim, like dhe subscribe kanalit. Faleminderit. Ti bo si çun me sedër, mo si çun i besës. Rri e urt. Merri shkrujta nja dy llafe aty. Që më thu mu borxhet, borxhet, merre thuj për borxhet, merre pyte herë tash. Fajer. Fajer, të kishe ti 500.000 euro, fajer. Nuk dilje nga shpia. Jo nga shpia që nuk dilje, po mund të kishe vra dhe veten. Më rri urtë, se s'ke ti guximin tim dhe trutë e mia. Fajer. Ti 50 euro të kesh borxh vë kokën në jastëk. 500, fajer. I kam la fajer. Edhe shumë shpejt kam për tregu shumë borxhli që janë këtu në TikTok. Do t'i tregoj. A kupton? Do t'i them filani më ka borxh, filani më ka borxh, filani më ka borxh. 100.000 euro m'i kanë borxh vetëm këta këtu. Janë shumica janë të famshëm. M'i kanë borxh për kokë kalamajve, nga 1500 euro, 1000 euro, 2000 euro, njoni ka 23. A kupton? Ja u kam kisha ja u kam falur. Unë s'kam borxh, jam rehat. Po s'los piçosti. Unë i kam falur fajer nja 100.000 euro këtu. Ca borxhli, ca të famshëm. Shumë të famshëm. Shumë, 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 shumë. E di sa të famshëm ke që më kanë borxh mu? A e di? A e di? Shumë të famshëm. Që bë me i thanë se besoni, rëp. Thoni, ai, ja, re, s'ka, je tu rrejt. Kanë borxhe, rëp. U, sa borxhe më kanë. U, u, bu, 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 bu. U luçin për 1000 euro shë. E di e ka dhënë dhe televizori. Jo, jo, s'di gjë ti. S'di gjë ti, Fair. Njoni ka 23, Fair. 23, borxh. Sa rre më burrë. Po më vdekshin dy çunat në qoftë se jam tu rrejt fjalë. Për kokë dy kalamajve, 23. Njoni, lej dyshet e treshet e pidhi samës, që i kanë borxhe. E s'ja kena kërku nëjherë, edhe ja kena fal. E kuptoj, kena thënë, ik, ti kena fal, nuk ti dum. Po s'ka lidhje stresi, që shkuj stresi, stresi s'më ka marrë njëherë borxh. As i ka marrë, as më ka marrë. Janë, i di unë kush janë, i din dhe ata njerëzit e mi kush janë që më ka borxh. Përmenja emrin, po s'jam unë nga këta legena që përmen njerëzit tu kush më ka borxh mu, e din ata që më kanë borxh. Kështu që, kur të folin për mu, për borxhe, unë të paktën i pranoj vetë. Edhe mu më ka nimu, më ka nimu burra me bole me dalë nga borxhet. Ma kupton, nuk më ka nimu legena. Më ka nimu banda më e fort në Shqipëri, më ka nimu dhe Alex Visha, plako. Ma kupton. Vetëm këta dy më ka nimu mua bish, për me la borxhet. Se normal është 500.000 euro si si lasha do direkt. Kështa më ka nimu me i la, tani kam haru punë. Mund të kenë ngel një 2-3 brima të vogla, që s'i llogaris fare atë, i kam kështu, kruj dhomët. A kupton? Kurse juve nuk e keni as guximin tim, as bolet e mia, as aftësitë e mia për me dal. Juve bishe me pas 50 euro borxh, juve veni kokën një stek. Rrisha në në rrenë tu na bo si bosa tu mashtru këtu kot, bëni si lekista, po ja u dim kapacitetin, ja u dim sa lek keni. Asnjoni s'ka lek. Leqa bëjnë kot. Cop cop, pika hallit janë krejt. Krejt, krejt, pika hallit. T'i kthesh me kokë poshtë as i gjë nuk i gjë. Unë të paktën dal live, unë e pranoj. Të them por, unë kam qenë ai që kam pas 2 milion euro, unë kam qenë edhe ai që s'kam pas. A kupton? Se normal me la 500.000 euro, normal që ngec. Se janë 500.000 euro. Aman, më ka nimu banda më e fortë në Shqipëri pa interes. Mi, edhe si kam thënë, unë mi jep, ose më nimoni. Kurrë s'kam kërku ndim. Asnjëherë në jetë time nuk kam kërku ndim. Edhe kur kam qenë tu vdek, nuk kam kërku ndim. Edhe s'i kërkoj kërkujt ndim. Me e ditë, se vdesi, ndim nuk kërkoj. Mi kanë dhanë vetë. E kanë marrë vesh, më kanë thënë na merr. 100.000 dollar. 65 mi kanë kalu te Aleksi, 45 mi kanë dhënë cash mu. E më kanë thënë merri, laj borxhet, e bëhu marë, e mos loz mo. Po loze mo bixhoz, kena me të vesh në fustan. Shumë kanë dhënë. A kupton, banda. Ata janë çuna, a kupton me bole. 100.000 euro që po t'japim ty, i kale kena, më thanë. I kale, se nëse të morëm i kal, vari kari. A kupton? Sha ishe më dha mu 100.000 dollar, më tha mu zë nëse të bleva i kal. I kal, o burrë, vari kari, zëre se ngordhi kali. Qiqi motrën, ngordhi kali, vari kari, u ftof. Kupton? Ça lloj njerëzish, ta janë njerëz, ta janë çuna, pa interes, pa asnjë gjë, se kam ditun, më kanë nimu mu njerëz këtu, po më kanë nimu për interes. Zëre se ngordhi kali, tha. Vari kari, në bleva një kal edhe ngordhi. U ftof kali, e ra në umnerë, qiqi e motrën. A kupton? Edhe m'i dhanë. S'ti jep kush pa interes. Plako, mu m'i kanë dhanë pa interes, m'i kanë dhanë se e din që jam djalë i mirë. A kupton? Ka interes ti, po s'e din ti. Po mi jetë qifsha rob, ti këtë menim, ma në plasikare, mu se ça menimi ke ti. Mu, unë, për atë person, më vdektë ajo motër, kalamajt i lej rrugëve, për kokë çunave. Më vdekshin dy çunat, me rob shi, unë nuk jam as i fort, as gangster e kështu. Po, vetëm për atë gjë që më ka bë, unë, jash, unë më vdektë ajo, më vdekshin dy djemt, me rob shi, e me më vonë në provë, për kokë të motrës, nëse unë nuk, Nuk ja shi rob vetes time. A mirë. Po Aleksi, dhe Aleksin. Dhe Aleksin. Dhe Aleksin u blok. Dhe Aleksin. Ti veç mutin tanë. Unë ta shi tanë fisin pjell. Me të qa nga këtu. Edhe Semi Dubai. Jo, jo, bishë, Semi Dubai s'më ka nimu në mu nëjherë. A kupton? S'më ka nimu nëjherë mu Semi Dubai. Më ka gjujt në TikTok, po s'është se më ka nimu në... Më ka gjujt në TikTok, po. Më ka gjujt për qefin e vet. Po me, me më nimu, siç më ka nimu ta burra, s'më ka nimu kush. A kupton? As në njonin që kam pas. Biles edhe, edhe miqt, edhe shok, kur e kanë marrë vesh që kam pas borxhe, a kupton? Të largohen.